Zotë Skiu, a është ky një sulm qeveritar? Pse vjen pikërisht në këtë moment ky kontroll nga tatimet? A është duke i kërcënuar në një farë mënyrë qeveria pedagogët? Prej frikës do të jo. Vjen prej frikës se nuk e komandon dot. Unë nga që për ligjin e arsimit lart protestoj për vitin 2014, kam protestuar edhe protestën studentëve, jam bashkuar atyre. I kam mbështetur fuqishëmisht dhe këto kërcënime ime janë parë, por që në protestën e studentëve kjo filloi ditë më vonë për faktin që kishte të infiltruar nga Freshi, nga organizatat Sorosit, dhe Rama mendon se mund ta kontrollonte protestën dhe në një farë mënyrë ja arriti, se nuk është se plotësoi kërkesa në fund. Ndërsa këtë rast e di që është protestë e pedagogëve, nuk e komandon dot, sepse nuk ka njerëz brenda të infiltruar, deri tani jo të paktën, dhe ka nisur shumë shpejt presionin. Mua sinqerisht më bën për të qeshur, nuk më impresionon fare. Edhe pse unë jam tashmë një pedagog, edhe jam shkarkuar në mënyrë jo zyrtare, më është shpjeguar që ka ndodhur për arsye politike, ai djali merret shumë me politikë, shkruan shumë dhe nuk i mbetet kohë për të mësuar. Ndërkohë që këta rektorët që bëjnë nga 6 e 7 punë, këta janë superheroin dhe mund t'i bëjnë këto. Dhe ky vetingu realisht i shkon një kërcënim rektorëve dhe dekanëve, të cilët mund të kenë para të fshehura. Mendoni se kjo është një metodë që po e përdor qeveria për të parandaluar ndoshta për shkallëzimin më tej të bojkotit të procesit mësimor dhe të protestave? Unë kam denoncuar faktin që rektori i Universitetit të Mjekësisë Tiranë po përpiqet të intimidojë dhe të bëj presion ndaj pedagogëve të ndryshëm për t'i larguar nga protesta. Dhe ky kërcënim që kryeministri bëri ditën e martë ishte për t'i paraprirë ose për t'i dhe një mesaj gjithë rektorëve dhe kare që të bëjnë çështë e mundur të ndalin protestën. Pra, ka nisur shumë shpejt kërcënimi, sepse nuk e kam në menaxhim, nuk e kam në kontrol. Për të mos precipituar situata. Unë, thash, ose do të thëra këtë që vura re që edhe pedagogët e tjerë, njësoj si unë nuk janë impresionuar. Nga reagimet që kam parë 10 pedagogëve, në bazë deklaratës së kryeministit, askush. A duhet të friksohen pedagogët? Mendoni se do të kemi një frikë nga ana e pedagogëve? Për mua fare, së pari pedagogët janë më të keq paguarit. Vlerësohen njësoj si një profesionist i thjeshtë, ndërkohë që janë më të shkolluarit. Kanë bërë minimumi 17 vite shkollë plus studimet pas universitare, doktoratura, profesori asociuar, profesor doktor, pra janë më të shkolluarit dhe janë më të keq paguarit. Në fakt ka qenë edhe një kërkesa e tyre është për dinjitet njerëzor, nuk po kërkojnë as dyfishim, nuk po kërkojnë as paga në të njëjtin nivel me Kosovën, me Maqedoninë, me rajonin.